Alo. Ha? Ob se po mam shej telefonin o shpir. Jo, las po tam shjeli, po po ta shjeli se. Ej breo, o shpirt, apo m'kall të mdrej diqka. O loj, po t'kall të zëjk veç vet. Ej, kom një bre që ki karin shumë të madh. Bele valoj, të madhe të mire të kuq të gjohu. O valoj, kom qep të ashtë me pas bre, o mami, gishtë njëm të eshti. Po hajde bre, hajde, hajde. Po ku bre me ardh bre, o. Hajde bre, hajde në Dragodana, vjen. Po ku mërë e mund qëllin dhe në shpirt. Tu restoroni në Dragodane, di ku e restoroni? Po qëllë mërë e restorant, mërë e po fonë, mërë së më shashtrise? O, restoroni Adria, dina je ku në ere? Po mërë ato në kumë që i pidhin me disa persona? U, ta hum, shra pidhin, pro, po hajde gutu. Po a i mërë që ato? Që të jom, veç hajde ti. Po jo, bërë se mu s'po më rënti. O, nuk të raj, po këmë ta duk, pilin këmë ta bu, pëmuk. O, zëndel. O, haj. Ej. Ha. Po, është zotin amalpin pilin, se unë e fort kam qef. Po, është zotin guhën këmë ta shti tek tërfit e vesht, vesht më seqë me lunë për joshna. O, bërë, ku mami? Ani qërta ku me ta zikluo me mustesje, au, ku, ku. O bre, pu ti po më rënë si qërë qësh po kesh. O, nuk po të rëj, po më keshet se pas ke zonin të mirë, bre ta unë zhala pesin e pilit. O, mo bre, luqë, këmë së më falë qështu se më shashtrise. O, mës me pos, për dhe heshti unë në krizë ta kësha shti. O, je! O, zëndel! O, vërë, bre, kush... Ja jam e për 5 minuta, jam në Adria, hajtë ta omë shakarin. Halo! Qau, bo, bre, aty në alëfërim, anë qëka? O, Manole me zo, Manole frimën për ati jetë. Pa, po vjen Adria, pra, po shkojnë Adria për 5 minuta jam. Ani, hajde. A malpin pivin, seriosisht e kam. Po, o, më shërtë këmë ta hungër krejtë, që jam e talpi, po krejtë me ta hungër. Okej, pra, në punis në edhe mundësisht më ma blini malbora. O, 5 malbora të blej. O, karin ta hungëra se koke përsa një durë.